Përshëndetje shenjë ja ku jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle në një javë të re, sigurisht me kismet të ri, as bet fjalë. T'juroj një javë sa më të mbar, sepse normalisht kështu niset. Dhe nisim. Çka ka parashikuar? Wow, okay, ditën e hënë kuptoni se e kaluar është e kaluar, zbet me tashme. Pra, ditën e hënë, domethënë nesër, detyrojeni që disa personave të thoni lam të mirën e fundit, një herë për gjithmonë. Që do të thotë një marrëdhënie që mbaron këtu, pavarësisht respektit dhe dashamirësisë apo dashurisë ndjeni për njëri tjetrin, e kuptoni se nuk bëhet, nuk shkon, nuk vazhdohet. Dhe detyrojeni të jepni fund, por mund të jetë edhe një bashkëpunim. Mund të jetë një bashkëpunim që shikoni kaluat mirë me atë person për sa bashkëpunuat, për sa funksionoi dhe eci mirë, tani aty ku nuk ecet më dhe i thoni mirupafshim. Gjithashtu, një pjesë e mirë e juaj ja kuptoni se edhe pse dikujt i kërkuat t'ju priste, sepse po niseshit për diku, apo kishit një të ardhme për të parë, gjithmonë me premtimin se do ktheheshit, ajo çka po ndodh tani është që edhe ju dhe personi tjetër po kuptoni se nuk mundet të bëhet më kjo gjë, domethënë pasi shkëputesh është që ke vështirë ta kapësh linjën përsëri. Dhe kjo gjë po ju ndodh edhe juve. Pra, është ndarje fiktive ose është një realizim ose një kuptim i tipit që ju thash, domethënë nuk keni më mundësi të ktheheni pas. Sado që të doni, nuk bëhet, domethënë nuk ka marrë për ndryshe jeta tani dhe sado që e dat një premtim, e shikoni që nuk e mbani dot. Dita e hënë ka këto tipare. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë sigurisht normale që lajme që do merrni dhe komunikimi që do keni dhe nejse. Dita e martë mbart lajme dhe një farë komunikimi që nuk ju pëlqen, domethënë lajme që do merrni ditën e martë nuk do ju pëlqejnë, do ju shqetësojnë, do ju vënë në mendime, do mendoni seriozisht se si do e projektoni të ardhmen tuaj prej këtej në vazhdim, por edhe thjesht si lajm le ta marrim për ato çka do ketë brenda si përmbajtje, pra të këqija do të jenë, nuk do të jenë të mira. Domethënë mund të jetë një lajm që ka të bëjë me punën tuaj, nuk ju pëlqen mënyra se si po ecin gjërat në punën tuaj, ose ju lajmëroj që do keni ndryshim pozicioni, ose një pagë ekstra që prisnit nuk vjen, ose një marrëdhënia juaj me një person nuk ecën siç duhet. Çfarëdo gjëra qofshin këto që vinë në formë në një lajmi dhe ju komunikohet diçka, duket se ju sjell një farë shqetësimi. Nëse sido që të jetë nuk do zgjasë shumë, do i gjendet zgjidhja, por që si impakt i parë po tronditeni, e kupton? Pastaj do kaloj çdo që do gjendet zgjidhja dhe problemi. Tani përsa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita ku ndryshon jeta juaj. Pra, pasi të ndodhin gjithë gjërat të ndodhin ditën e hënë dhe të martë, ditën e mërkurë vendosen ta ndryshoni komplet jetën tuaj. Dhe disa prej ju sigurisht detyroheni ta bëni këtë gjë, nuk do jetë një fillim i lehtë, si të jetë në një punë të re, si të jetë një bashkëpunim i ri, si të jetë një, kur them një jetë e re, kuptojeni, pa personat që kishit deri tani prezent në të, pa ngarkesët që kishit deri më tani në të, pa kolegët me cilët ishit mësuar, domethënë vinë ndryshime të mëdha. Një aspekt ky. Aspekti tjetër është që dita e mërkurë për ju që jeni në botën e biznesit, të sipërmarrjes, merreni me tregti, me turizëm, me jashtë shtetit, pra ju lidh shumë puna me jashtë shtetit, me të huaj, duket se një deal, një marrëveshje që do bëni ose një mundësi që ju ofrohet, ka për të qenë spektakolare dhe ju ndryshon jetën tuaj prej këtej në vazhdim. Gjithashtu nuk përjashtohet mundësia që shumë prej jush të jeni duke, domethënë që të shikojmë këto ndarje dhe këto largime dhe premtimi që çket se do kthehemi dhe nuk do bëhet dot, do të thotë që po niseni për diku. Kështu që pjesa më e madhe prej jush nuk është çudi që ditën e mërkurë të jetë dita ku e lini Shqipërinë për të shkuar diku jashtë shtetit, prej edhe ku do të vendoseni prej këtej në vazhdim. Nuk shikoj të ketë më kthim pas. Pra dita e mërkurë ka këto tipare të ndara në këto tre pjesë. Sido që të jetë çfarëdo gjë që nis me pasiguri, me frikë, me trysni të madhe ose me sa thuash bofor ç'është, deti trazuar, okay? Del për mirë në fund, kjo ka rëndësi. Tani përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku, po sigurisht pasi të keni kaluar ato thash trazirat, ato lëkundjet psikologjike dhe fizike dhe gjitha këto me radhë dhe praktike të jetës tuaj, duket se një ide që do keni ose thjesht truri juaj duket se zgjohet ditën e enjte. Shikoni një tjetër lloj realiteti që nuk e keni parë deri tani, është si të kishit jetuar deri më tani në një ëndër, në një stimulim, dhe tani kuptoni se
çdo gjë është ndryshe. Do me thonë, ju shfaqet para syve një tjetër, një realitet tjetër. Ju kuptoni që nuk jeni realisht ata persona që kishit menduar se jeni, sido që të jetë, po ju jap dhe një këshill. Çfarëdo lloj ide që të keni ditën e njëjtë, çfarëdo lloj gjë të shkrepet në mendjen tuaj, ide, frymëzim, çojeni përpara, keni besim, ndiqeni dhe nuk keni për tu penduar, sepse atje ku po ju çon, besoni është shumë mirë për sa i përket të ardhmes dhe duhet shfrytëzuar kjo gjë. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku sigurisht që keni vetë fatin tuaj në duart tuaja, do me thënë, edhe nëse mendoni se ka probleme në jetën tuaj, se nuk arrit do të ecni përpara, e vërtet është se vetë keni bllokuar veten, vetë nuk doni ta shikoni zgjidhjen, edhe pse ajo ekziston, kështu që nëse doni të shpëtoni nga realiteti ku keni hyrë, nga personat që keni në jetën tuaj, nga problemet të cilat jeni duke jetuar aktualisht, kuptojeni se ju e keni vetë të ardhmen tuaj në duart tuaja, asgjë nuk ju pengon. Është thjesht çdo gjë imagjinare, një iluzion në trurin tuaj që ju e keni besuar dhe ju merr dhe ju tërheq përhundësh. E keni vetë zgjidhjen, nuk ka asgjë që t'ju pengoj, kaq ditë ju them si lajm, përsa i përket ditës së njëjtë, çfarëdo gjë ju duket pengesë nuk ekziston. Kështu që hiqeni nga mendja juaj dhe pengesa nuk është aty. Ose nëse ka çfarëdo problemi të jetë, është i zgjidhshëm dhe keni ju në dorë ta zgjidhni. Nëse merrni situatën seriozisht dhe nuk silleni si fëmijë dhe ankoheni për çdo gjë. Atëherë ishim te enjtja dhe vemi tek e premtja. Atëherë dita e premte është dita ku sigurisht ju ka në mendje juve femrat, që mendoni më mendon, s'më mendon, po ju mendon, po çdo që ju mendon, sepse është një mashkull i cili nuk pozicionohet, do me thënë vërtet ka ndjenja, vërtet ju kanë mendimet e veta, po çdo kur tjetri nuk e hapin, çdo kur nuk është mjaftueshëm mashkull sa që të dali përpara të thotë si është puna, po 1 2 3 4 5. O më pret, kjo është situata, po të paktën t'u sqaroj. Kështu që po ju mendon, por mos prisni asgjë më shumë se kaq. Thjesht kaq. Por ju që jeni meshkuj, do i thosha bëni meshkuj mjaftueshëm dhe merrni një farë iniciative, hidhuni në sulm, fundja ju jeni dashje apo jo. Kush më mirë se ju ose kush më shumë se ju do dinte ta bënte këtë gjë. Kështu që nuk është momenti më për të humbur, nuk është momenti më të humbasim në përmendime, çfarë do bëj, do e bëj, i dhe hapin aty e çfarë të dali. Këtë këshill kam për ju meshkujt, ju femrat, nuk është se do shikoni ndonjë gjë të hajrit. E premtja kjo. E shtuna është dita ku keni për të gëzuar jashtë mase shumë. Tani o do merrni pjesë në një fest, o do merrni pjesë në një parti, nuk e di, aty takoni një person të rëndësishëm që mund të bëhet një person shumë i rëndësishëm për jetën tuaj dhe në vazhdim. Ose pastaj të shtunën ju komunikohet një lajm shumë i rëndësishëm në lidhje me të ardhmen tuaj, mund të jetë një bashkëpunim, mund të ketë të bëjë me jetën tuaj personale, mund të ketë të bëjë me jetën profesionale, çfarëdo gjë qoftë, është një arritje shumë e madhe. Mund të merrni pjesë në një dasmë, në një fejes, nuk e di, por që është diçka e bukur dita e shtunë, sjell diçka të tillë dhe del dhe diçka tjetër, dhe sikur të ftuar të jeni në atë dasëm apo fejes apo çfarëdo gjë qoftë, duket se do dalë diçka e hajrit edhe për ju. Dhe përsa i përket ditës së diel, dita e diel është dita ku kujtoheni se kush jeni më në fund, nga erdhët, ku jeni, sa keni humbur nga vetja juaj dhe duhet të zgjoheni dhe të merrni mbrapsht atë çka ju takon, do me thënë veten tuaj, aspektin tuaj më të mirë, veten tuaj më të lartësuar, kështu që duke kujtuar se kush jeni, cilat janë rrjenjët tuaja, bazat tuaja dhe ku keni arritur dhe sikur qenë as pak aq kur shikoni, do të thotë që kthejmë dhe një herë pas dhe arrit të zgjohem dhe arrit të marr mbrapsht atë që më takon. Këtë gjë e kuptoni ditën e shtunë. Ditën e diel, sepse shumë mbyllet java. Përshëndetje shenjë demit, jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle, këto janë parashikimet e javës për shenjën tuaj. T'ju uroj një javë sa më të mbar dhe të fillojmë me parashikimet. Atëherë, dita e hënë është dita ku do thosha kujdes iluzionet, kujdes botën e ëndrave të çuditërave, shumë prej jush jeni të lodhur nga problemet, e kuptoj, jeni të lodhur nga realiteti ku jetoni dhe kërkoni një farë shpëtimi, dhe ky shpëtimi është shpëtimi në botën e ëndrave dhe të çuditërave, si e quaj unë. Mos i ngatëroni ëndrrën me realitetin. Qoftë kjo për çështje praktike pune, qoftë kjo për çështje marrëdhënies në çift, qoftë kjo për një realitet që doni me do e mos ta krijoni apo ta jetoni. Nuk është ende momenti, përkundrazi po gaboni dhe po gaboni rëndshëm. Kështu që lërini iluzionet, lërini ëndrat me sy hapur, ktheuni në realitet. Kujdes, ditën e hënë është ditë mashtrimi, është ditë gënjeshtre, jo se ju vjen nga dikush tjetër, përkundrazi ju vjen nga vetja juaj. Pra, mund të mashtroni veten, ta detyroni veten të besoni diçka që s'është e vërtetë dhe pastaj ta pësoni keq. Kështu që bëni kujdes. Dita e hënë është ditë iluzionare, okay? Domethënë është iluzion. Dhe iluzioni mund t'ju çojë në gabime shumë
shumë të mëdha, do thosha unë. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku po çdo problem ka zgjidhje para dhe çdo zgjidhje vjen brenda ambientit familjar. Mund ta diskutoni problemin që keni me prindrit tuaj, me vëllezërit, motrat, me bashkëshortin, bashkëshorten dhe e gjeni zgjidhjen. Do të thënë dita e martë dedikohet më tepër çështjeve praktike që gjej zgjidhje brenda 4 mureve të banesës tuaj me persona të familjes tuaj, do thosha. Por mund të jetë edhe ajo dita ku nuk do keni dëshirë për të dalë shumë, nuk do keni dëshirë të qëndroni jashtë shtëpisë, përkundrazi do doni të rini në reatin tuaj, aty në 4 muret e shtëpisë tuaj, madje është dhe i momenti i art ku duke qenë të qetë dhe duke ndjerë të sigurt në ambientin më të shenjtë që për ju është shtëpia juaj, atëherë gjenden edhe zgjidhje, keni dhe ide të cilat ju nxjerrin nga telashet ose ta thuash vinë si zgjidhje problemesh që mund të keni aktualisht. Mund të prisni dhe njerëz në familjen tuaj, do me thëmë të prisni vizita, persona që mas e keni dhe kopa i parë, ose nga jashtë ju vinë njerëz që keni kopa i parë dhe kaloni bukur. Mund të merrni pjesë në një kryes familjare, çka e tillë. Tani për sa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita ku me nga pak po e merrni veten, sidomos për ju që keni kaluar probleme nga më të ndryshmet, ekonomiko-financiare, me shëndetin, me marrëdhëniet tuaja, me sigurinë e mirëqenien e jetës tuaj në vijat e përgjithshme që për ju është baza, atëherë le të themi që këtu avash gjërat janë duke u rikuperuar, janë duke ndryshuar për mirë. Dhe ju më në fund po arritni stabilitetin që gjithmonë keni kërkuar të keni, por dhe mendimet tuaja janë më stabil, edhe truri është më i qetë, dhe idetë që i keni janë më largpamëse, po dhe më, sa thuash, buroj një farë sigurie, stabiliteti, okay? Sikur se po e thosha, është dita e reflektimit ndaj jetës, do me thënë ku jam, ku isha, ku jam, ku dua të shkoj, pra është një ditë ku akumuloni dhe përpunoni eksperiencat tuaja deri tani, por jeni të kënaqur. Ajo çka del si përfundim është që pavarësisht vështirësive që keni pasi, kurse thash, të turbulencave që keni kaluar, jeni të kënaqur me ato çka po arrini avash. Ndoshta nuk janë shumë, por janë tuajat dhe janë të sigurta. Okay? Dhe janë të sigurta. Tani, për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku? Po, dita e enjte është dita e intuitës. Është dita ku i shikoni gjërat me qartësi, është dita ku kuptoni se çfarë është e rëndësishme. Pra, është dita që do shikoni gjërat më qartë se ç'mund t'i keni parë deri më tani. Dhe nëse do të merrni vendime të rëndësishme, shumë të rëndësishme, atëherë do thosha bëjeni ditën e enjte. Nuk kam çfarë të them, është thjesht ditë intuite, është ditë ku intuita jote është intuita juaj, o zoti i madh, është në maksimum dhe çfarëdo lloj vendimi që do merrni, duket sikur udhëhiqet nga një shqis, jo e 6, po e 7 fare. Kështu që nuk keni për të gabuar dhe prandaj po ju them, nëse keni vendime të rëndësishme për të marrë, merrni ditën e enjte, se nuk gaboni. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku e kaluara e tashmja, ose ta thuash eksperiencat, ajo çka ishi dhe ajo çka jeni, jo bien tamam ndesh, po komplimentojnë njëra tjetrën. Do të thotë që sigurisht keni arritur shumë larg, sigurisht nuk ka qenë lehtë, por ja keni dalë shumë mirë, por sido që të jetë, pavarësisht sa mirë ja keni dalë, ka mbetur ende diçka që nuk është realizuar. Është një ëndër fëmijërie, është një ëndër adoleshencë, është një ëndër nuk e di se çfarë ëndre është, por nuk është realizuar ende. Dhe drejt asaj ëndre do të endni, si ta thuash, derisa ta bëni realitet. Dikush mund t'i kthehet shkollës, dikush mund t'i kthehet një biznesi që do ta bënte edhe se bëri. Dikush mund të dojë të përjetojë një eksperiencë, një aktivitet që se ka bërë akoma. Çfarëdo lloj gjë qoftë, më thënë, duket se ktheni çik pas në kohë. Ajo ama çka ju pëlqen është se çfarë jeni tani. Do me thënë ju pëlqen se ku keni arritur, ju pëlqen maturimi që keni, por prap ka mbetur diçka që doni ta shikoni edhe një herë. Për sa i përket të tjerëve tani janë të mahnitur ditën e premte me ju, me mendjen tuaj, me zgjidhjet që jepni, me qëndrimin që mbani ndaj gjërave, do ju përgëzojnë për maturimin tuaj. Dhe shumë prej tyre, ato këshilla që do u jepni, me të vërtetë që do i dëgjojnë me shumë kujdes dhe madje ka mundësi të ndryshojnë dhe mendim për ju. Ndoshta ju dini si persona çik sipërfaqësor, por do ndryshojnë komplet mendim për ju me qasjen që do kenë, domethënë, në ato momente. Mirë,
Atëherë, kjo ishte dita e premte. Ne martëm kur ishte premte. Shtuna është një ditë që, po, zgjidhen çështje të caktuara. Vetë ju njëre para, doni të zhbironi ato që keni zhbiruar akoma. Doni të kuptoni ato që keni kuptuar akoma. Nëse ka diçka që, nuk e di, ju duket çike dyshimt apo e turpullt apo e paqartë, ju të parë do të jeni ata që do kërkoni sa thuash përgjigje, zgjidhja po përgjigje pikë së pari dhe qartësi rreth situatës. Sido që të jetë, keni për të marrë vesh ato çka doni të merrni vesh, keni për të zbuluar ato çka doni të zbuloni, uroj të jeni të sigurt përse ku po drejtoheni dhe çfarë po kërkoni të arrini, sepse nuk është një proces i lehtë dhe gjatë kohës që i zbuloni këto gjëra, merrni vesh dhe gjëra që s'ju pëlqejnë, dhe ato të shikoj se do pozicionoheni, kuptojeni kështu, një derë hapet dhe një derë mbyllet, ose një derë mbyllet dhe hapet një tjetër direkt. Është një ditë e tillë, ka shumë gjëra brenda vetes së vet, ashtu sikurse dhe ua përshkrova, por që ajo çka pikas si tipar kryesor është zgjidhja e problemeve që vjen nga vetë ju. Pavarësisht se çfarë sjell momenti brenda vetes së vet. Tani përsa i përket ditës së diel, dita e diel është dita ku kuptoni se realisht nuk ka limite në jetën tuaj. Asgjë nuk ju pengon si faktor i jashtëm, e kam fjalën. I vetmi limitim që keni, e vetmja pengesë që keni, jeni juve vetë. Është frika juaj. Dhe nëse do arrini këtë frikë ta eliminoni, atëherë e ardhmja është shumë e bukur për ju. Përshëndetje shenje binjakëve, ja ku jeni përsëri në Zodiac Oracle, edhe këtë javë sigurisht çdo javë tjetër, t'ju uroj një javë sa më të mbar dhe e fillojmë direkt me parashikimet tuaja. Atëherë, dita e hënë është dita ku nuk duhet të merrni asnjë lloj vendimi. Domethënë, më mirë do të ishte të mendoni gjëre gjatë, çfarëdo lloj gjë duhet menduar, të qartësoni herë mendimet tuaja, të keni të sakta dhe sa thuash të sankcionuara mirë ato çka realisht kërkoni të arrini në lidhje me një të ardhme, me punën, me marrëdhëniet, me gjithçka, sesa të merrni vendime të trysnuara që do të rezultojnë në gabime. Kështu që po ju jap një këshill për sa i përket ditës së hënë. Meditimi është ditë meditimi, është ditë reflektimi, është ditë qartësimi idesh dhe mendimesh, nuk është ditë veprimi. Kështu që nëse dikush ditën e hënë ju kërkon, ju trysnon që ju të pozicionoheni, të merrni fare vendime, nuk e di çfarë, mos e bëni, sepse do të ishte e gabuar. Okej, çfarëdo lloj gjë që të synoni. Nuk jeni gati për gjëra, për veprime. Akoma, kështu që mirë do të ishte të evitoni të vendimarrje ditën e hënë. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku pjesa më e madhe prej jush do të niseni për një udhëtim pune ose do të kërkoni një time out. Tani, nëse nuk keni bërë pushime akoma, duket se niseni në pushime ose do ju gjen dita e martë në pushime. Dhe ajo çka kuptoni është se sa nevojë kishit të pushonit, sa nevojë kishit për këtë pauzë, sa nevojë kishit të shkëputeshit për një farë periudhe, për një farë momenti. Kështu që do e vlerësoni jashtëmase shumë këtë gjë, edhe pse mbase nuk do zgjasë shumë, prapë është diçka që e kishit nevojë edhe të paktën ju ndihmon të karikoni bateritë tuaja, nëse themi kështu. Sido që të jetë pjesa më e madhe prej jush, edhe mund të kërkojë një moment pauze, nga një marrëdhënie, nga një bashkëpunim, nga një vend pune. Pra, mund të jetë ajo dita ku thoni kam nevojë të mendojem, dua të ndajemi për pak kohë, edhe kështu gjërash me radhë. Më thënë është edhe kjo, nuk mund të them që s'është. Për sa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita ku pavarësisht vështirësive dhe angazhimeve që ka dita, sepse është një ditë shumë impenjative me shumë angazhime, pagesa, do të thënë shumë trysni të tipit, duhet të paguaj këtë, duhet të sistemoj atë, në punë kam 1000 gjëra për të bërë dhe si kam mbaruar akoma, do të thënë ngarkesa të mëdha në shtëpi e njëjta gjë, por sido që të jetë në fund të ditës shpërbleni. Do të thënë është një ditë që ka shumë ngarkesë, është një ditë që ka shumë lëvizje, është një ditë që duhet me se s'bën të sistemoni shumë gjëra njëkohësisht, por është edhe dita ku arrini të keni sukses, okay? Një sukses ose moral, do të thënë vlerësim moral, por edhe fizik, monetar, okay? Kështu që varet me çfarë pune merrni secili dhe çfarë angazhimesh do të keni brenda ditës së mërkurë, por të paktën në fund vjen edhe shpërblimi. Dhe në qoftë se keni kohë që jeni në këtë lloj frenetizmi, atëherë ju vjen shpërblimi ditën e mërkurë, nëse e marrim edhe kështu. Tani përsa i përket ditës së
enjte. Dita e enjte është dita ku mos e sabotoni veten tuaj, ju lutem. Mos filloni me unë e kam fajin, pse e bëra, qysh e bëra, apo mos ta kisha bër. Nuk keni pse i vini faje vetes, nuk keni pse sabotoni veten tuaj në këtë lloj mënyre, është gabim. Do e keni këtë lloj ndjesie, po i them vetëm kaq. Nuk është faji juaj. Çfarëdo gjë tu kaloj në për kokën tuaj, në përmendjen tuaj ditën e njëjtë, nuk është faji juaj. Kështu që mos ja bëni këtë gjë vetes. Boll me këto lojra me veten tuaj, sepse nuk është hera e parë. Domethënë keni kaq vite, domos 3 vitet e fundit që po luani me këtë 3 vitet e fundit, po janë dhe më shumë. Nejse. Me këtë unë e kam fajin, du ta kisha bërë më ndryshe, jeta kjo është, tani nëse bën dhe gabimin e bëre, ç'a ti bësh? Nuk ka kuptim të rish gjithmonë të fry over spilled milk, thot anglezi. Të qash për gjëra që s'nuk tani, s'then më. Atëherë, kjo ishte dita e enjte. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku e ardhmja ju thëret. Është një ardhmë, ose thua është një iniciativë që keni ndërmarrë që në korrik, muajin korrik gusht, dhe tani thjesht po ecni përpara. Akoma nuk mund të them se shifet i farë rezultati apo është konkrete ajo se ku po shkoni apo çfarë të ardhme po krijoni. Rëndësi ka që jeni në rrugë e sipër dhe rëndësi ka që keni hedhur hapin. Do keni sukses, sigurisht i keni për të pasur sukses, por mos prisni ta shihni suksesin pas 2 muajsh, 3, 4, 5. Do shikoni në po ato periudha që e nisët e odhët hapin. Pra, ishte korrik gusht. Në korrik gusht të vitit të ardhshëm keni për të parë edhe arritjet e kësaj iniciativës tuaj që unë them se u ndryshon jetën dhe u ndryshon për mirë. Pra nuk ka rëndësi se me sa dyshime apo frika pa siguri e nisët, rëndësi ka që do arrini diku dhe do jeni të kënaqur me aty ku do të arrini. Okej? Tani, tu a bëj çik shefin edhe si do që të jetë, më thënë, rezultati i prekshëm i vërtet vjen aty nga korriku gushti, por i shikoni rezultatet e para aty nga fundi i dhjetorit. Okej? Ose le të themi fundi tetorit me dhjetor, që të jemi tamam të saktë. Tani, për sa i përket, ne martëm kurrën të premte, për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku filloni dhe sta thuaç prisni koka. Po e kam seriozisht, domethënë kur e them këtë gjë të tipit ikti se s'ka ç'a më duhesh. Mund të filloni që nga garderoba juaj, mos t'ju bëj çudi, të tipit nuk më duhen këto rroba, do i hedh poshtë. Nuk më duhet kjo gjë, më kujton të kaluarën, e qafe. Nuk dua më të mendoj për këtë person, e kanceloj, bëj blok. Pra çfarëdo lloj gjë ju lidh me mendimet të ngecura, çfarëdo lloj gjëje ju nuk të duhet më, çfarëdo lloj gjëje ju shkakton dhimbje, tension, zhgënjim, dhe që ka lidhje me të kaluarën, e ishte i qafe pikërisht ditën e shtunë. Tani në qoftë se disa prej jush keni lënë një farë ndërhyrje për ta bërë, e kam fjalën ndërhyrje kirurgjikale, ditën e shtunë, atëherë do ndodhi kjo gjë, po ndodh për mirë, okay? Ose do ishte ndonjë dëmballës, do rregullon ndonjë, nuk e di çfarë do bëni. Domethënë, imagjinoni si proces e qafe diçka që s'më duhet. Mund të jetë çfarëdo lloj gjëje kjo gjë. Për sa i përket ditës së diel, pastaj dita e diel është dita ku sigurisht vendosim qëllime të reja, synojmë drejt së ardhmes, jeni të dashuruar me veten tuaj dhe shoqëro Zot më në fund, dhe kjo është edhe çelësi juaj drejt suksesit. Domethënë është momenti ku e do veten, e do të ardhmen, e do më të mirën, sa thuaç versionin më të mirë të jetës tënde, të vetes tënde, që vendos këto lloj qëllimesh dhe krijon realitete të reja. Kjo gjë fillon të dielën dhe do vazhdoj për shumë kohë dhe pas kësaj gjëje. Përshëndetje, përshëndetje shenjë gafores, mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Të uroj një javë sa më të mbarë, të filloj pa humbur kohë. Atëherë dita e hënë është dita e mundësive pafund. Domethënë, çfarëdo lloj gjëje që doni të arrini ditën e hënë e keni pa limit. Thjesht keni të qartë se çfarë doni të arrini, vendosini të qarta qëllimet tuaja, dilni aty jashtë dhe merrni atë çka normalisht ju takon. Pra, është pa limit. Dita e hënë mund të arrini çfarë të doni ju, çfarëdo gjë që vjen në kokën tuaj mund ta realizoni. Nuk ka ditë më të bukur se kaq besoj, domethënë kështu që dhe gjërat më të rëndësishme që keni për të realizuar, mirë do ishte t'i mbaronit nesër për shembull, mos ato më të rëndësishme, më të vështira. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku shumë ëndra keni për sa i përket të ardhmes, shumë synime keni vendosur për sa i përket të ardhmes, pandej mos u themi që këto nisën si ide qëllime
që në muajin gusht, ose më saktë ka një vit që kanë filluar këto lloj derash, prisnit të realizoheshin diku aty nga gushti, do ishte më mirë të thoshim, por nuk u realizuan. Ajo çka do të kuptoni është se, ose ajo çka po arrini të kuptoni tani ditën e martë ishte se nuk u realizuan këto lloj qëllime shtuajat apo ndërime shtuajat, sepse thjesht nuk ishin bazë. Dhe tani çfarë bëni? Riprogramoheni. Rishqyrtoni ato çështje ose rishqyrtoni edhe një herë iden ose ëndrrën dhe i vendosni në baza të reja. Atje ku realisht mund të themelohet diçka. Kështu që le të themi po esni përsëri me të njëjtën ëndër, me të njëjtin qëllim, por me baza të reja. Dhe kësaj here ka më shumë mundësi të realizojnë këto ëndrat tuaja, ato që nuk u realizuan, e kam fjalën. Dhe këto gjëra i kuptoni tamam dhe i bëni këto ndryshime dhe këto ripërshtatje dhe këto qartësime në trurin tuaj ditën e martë. Përsa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita ku fitime, shumë fitime përsa i përket një investimi që keni bërë, një ndryshimi që keni bërë në jetën tuaj. Shiko, ky është një fitim edhe fizik, do të thënë të tipit me të vërtet fitoni shumë nga puna juaj, pra nëse keni investuar diku, ju vin fitime tani dhe janë goxha të majme, ju bëhet ndoshta një propozim, andi nga nuk e prisni dhe të ardhurat që do të fitoni do të jenë përsëri shumë të mëdha, ju trashëgohet diçka. Çfarë do gjë qoftë që ka të bëjë me paran, duket se ju favorizon ditën e mërkur, përfshi këtu dhe biseda që lidhen me aspektin ekonomiko-financiar. Pra, janë goxha të favorizuara. Tani, në qoftë se ju e nisni me synime të caktuara, të tipit bëj këtë bisedë me këtë person, sepse besoj se do më dalë atje ku dua unë, mund të ndodhi që të mos jetë ashtu siç e prisnit ju. Të tipit nuk realizoheni ku doni ju. Pra, niseni për të realizuar diku, nuk ndodh siç e donit ju, realizojeni diku tjetër dhe është dhe më mirë akoma. E kuptoni? Pra, niseni për diku, nuk ju del aty ku donit ju, por ju del diku tjetër dhe është dhe më mirë akoma. Kjo është dita e mërkurë. Unë do i thosh atje shkini besim tek fati juaj, okay? Fati, mbase nuk ju çon atje ku doni ju, mbase ju çon atje ku ju nuk e kishte menduar asnjëherë apo nuk donit, dhe aty rezulton të jetë më mirë akoma. Që në termë më mirë akoma nga që realisht mendonit ju se do të ishit. Entja. Entja tani është një ditë ku, po, sigurisht, ju duhet kohë të mendoheni, izoloni nga bota e jashtme, nga njerëz ju trysnojnë, nga njerëz ju mërzisin, nga njerëz që nuk e di, ju janë bërbar kohët e fundit, sido që të jetë është momenti juaj ky, është momenti juaj për të qartësuar, sikur si thash për të kthjelluar se çfarë do të bëni prej këtej në vazhdim. Pra, e tillë ditë është, nuk kemi çfarë të themi shumë, mirë do të ishte ta shfrytëzoni tamam siç duhet. Dhe vërtet ti qartësoni idetë ashtu sikurse duhet, mos vej dëm domethënë. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita po entja dhe premtja janë lëmë të mendohem. Okej, domethënë keni nevojë të mendoheni. Dhe mirë do të bëni të mendoheni, sepse nëse gjatë kësaj faze dua të them entja e premte ju merrni vendime sepse ashtu duan të tjerët, gaboni. Gaboni edhe shpërtimet tuaja do të jenë shumë herë më të këqija, inati me veten do të shtohet edhe më shumë. Prandaj un po ju them, e shikoni që diçka nuk po shkon në jetën tuaj, keni nevojë për pauzë, keni nevojë të mendoheni, keni nevojë të tërhiqeni, bëjeni. Dhe vetëm kur të jeni gati të komunikoni idetë tuaja, dëshirat tuaja, të qarta kësaj ere, atëherë dilni dhe përballuni me botën. Deri në ato momente, mirë qëndroni në atë vetmin tuaj, qartësoni idetë tuaja, sepse ju duhet edhe kjo pjesë, domethënë, është shumë e rëndësishme në këtë fazë të jetës tuaj, të qartësoni gjërat. E premtja. E shtuna tani, shtuna është dita ku po duket se merrni lajmin që po prisit prej shumë kohësh. Mund të ketë të bëjë me një bashkëpunim, mund të ketë të bëjë me një shkresë shumë të rëndësishme për ju, mund të ketë të bëjë me një ofertë pune, mund të ketë të bëjë me një marrëveshje ekonomiko-financiare, mund të ketë të bëjë me kthimin e një personi ose thjesht vendoset rikomunikimi midis jush dhe një personi shumë të rëndësishëm për ju. Pra ajo çka pristit vjen dhe pret miratimin tuaj ditën e shtunë. Përsa i përket ditës së diel, dita e diel është dita ku, po, sigurisht, jeni vetë gaforja si që shifni, dëgjoni dhe kushtojni shumë rëndësi intuitës tuaj, ndjenjave tuaja, po vinë shumë ndryshime të mëdha në jetën tuaj dhe sidomos përsa i përket aspektit psikosocial, do thosha më tepër, po dhe psikofizik, pse jo. Ajo që ka ndodhë është që shumë për ju çliroheni, seriozisht çliroheni nga çfarëdo lloj gjëje e ngecur e mëparshme, nga çfarëdo lloj emocioni i kalbur,
e me radhë, me radhë. Kështu që dita e diel është të thuash ditë ringjalljeje për ju. Dhe në qoftë se ju lidh puna dhe me shenja të tjera ujë, aq edhe më mirë akoma, jeni në të njëjtin proces të gjithë bashkë. Nëse keni dhe ascendent në shenjat të tjera të ujit apo megafore përsëri, dihet që impakti do të jetë edhe më i fortë akoma. Përshëndetje, përshëndetje shenjë Luanit, mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Atëherë, e nisim me një herë, t'ju uroj një javë sa më të mbarë si do të jetë. Pra, dita e hënë nuk e di ju të shenjës së Luanit se çfarë fati është ky që ju vjen, por kur them gjithë bota është e juaja, gjithë bota është e juaja. Do filloni punë në shtet, ju që kërkoni të filloni punë në shtet. Apo do vendoseni në punën tuaj ideale? Po. Ngriheni detyrë, sigurisht që po është e mundur. Gjeni person në jetës tuaj? Po, sigurisht që po. Apo e keni gjetur dhe ju propozon për një fejes, martes, bashkëjetes, apo ju gjen dita e hënë të martuar në jetën ideale që kishte ndëruar gjithmonë? Po, e vërtet edhe kjo gjë mund të jetë e mundur. Nënshkruani kontratën e jetës tuaj? Po. Merrni dokumentat për të qëndruar diku jashtë shtetit? Po. Lëvizni jashtë shtetit në një jetë të re? Po, do të thënë çfarë të them, është diçka që keni, do të thënë është arritja e qëllimeve tuaja maksimale dita e hënë. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku një pjesë e mirë e juaja jeni akoma në pritje të diçkaje. Pra po, sigurisht që kemi një pjesë tuaj që po realizojnë shumë bukur dhe gjithë bota është e juaja, po ju buzëqesh fati në maksimum, por kemi edhe pjesën tjetër të jush që ende jeni në pritje të diçkaje. Jeni në pritje të një pune, jeni në pritje të një ndryshimi, jeni në pritje të një personi. Do të kuptoni se nëse nuk lëvizni vetë, në qoftë se nuk e merrni vetë fatin në duart tuaj, ose nuk i filloni të lëvizni ato telat e fatit, nëse e themi kështu, në këto kushte do të jeni. Pra, dita e martë është dita ku duhet të kuptoni se pritja ka dhe një farë limiti, dhe ju e keni kaluar atë, ose personi që po prisni ju e ka kaluar, kështu që nuk ka më kuptim. Duhet të filloni tani të lëvizni dhe vetë, që ti ndryshoni gjërat. Përsa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është dita ku është pason, ditën e martë, aty ku kuptoni se prite s'po del asnjë gjë, dita e mërkurit tregon se kjo nuk është ere parë që po ndodh kështu, edhe të tjera keni përjetuar situata të tilla, dhe duhet të jepni fund kësaj gjëje. Tani çfarë tipari tjetër ka dita e mërkurë? Unë do ju thosha bëni kujdes nga humbjet ekonomiko-financiare një herë, kujdes nga shpenzimet e pamenduara impulsive të cilat mund t'ju sjellin probleme të mëdha, kujdes nga armiq të cilët i mbani si miq por ju zhvasin gjithnjë më tepër, sidomos nëse këta i keni dhe kolega apo i keni bashkëpunëtor, duket se po ju vjedhin tamam. Hajdut mund të keni dhe brenda familjes tuaj dhe nuk është çudi të jetë edhe kështu, por për ju që jeni të martuar do të thotë që keni për të përballur dhe me probleme dhe ekonomiko-financiare, as i bëhet fjalë brenda çiftit domethënë, por edhe me dhe pse janë këto probleme ekonomiko-financiare, sepse bashkëshorti është ose bashkëshortja nëse është një bashkëshorte e cila vetëm argjon, nuk di të mbaj para, nuk di të mbaj ekuilibrat në shtëpi, po më tepër i referohet meshkujve kjo gjë. Kjo ndodh pra sepse ju meshkujt nuk dini ose keni probleme me para në vjetë të përgjithshme, ose argjoni shumë, ose luani kumar, ose shpërdoroni, ose nuk e di se çfarë. Pra kujdesu që jeni në botën e biznesit sepse po ju zhvasin, sikurse ju thash, kujdes nga investimet e mëdha sepse mund të dilni me humbje, kujdes nga problemet që i takojnë së kaluarës. Për sa i përket marrëdhënieve në çift, po dhe bashkëpunimeve do thosha, janë ato lloj problemesh të cilat mendon se kaluan derisa shfaqen përsëri për të treguar se asgjë s'ka kaluar në qoftë se nuk përballesh me to. Kujdes kaosi në përgjithësi në jetën tuaj që nuk e di, pjesa më e madhe prej jush jeni duke e përjetuar në maksimumin e vet, dhe kujdes nga sëmundjet kronike. Ka ardhur momenti ti kushtoni shumë rëndësi sëmundjeve kronike tuajave. Do të shkoni bëni ato vizitat e duhura dhe gjeni një farzitje. Arrini një farkure. Përsa i përket tani ditës së enjte, dita e enjte është dita e momentit të shenjtë. Ke parasysh ndonjëherë kur mundohesh, përpiqesh ti bësh gjëra të funksionojnë, por nuk ndodh, sa më shumë përpiqesh aq më keq vetë ose s'vete fare, atëherë ky është momenti i realizimeve tuaja. Ky është momenti ku kuptoni pikërisht se që po ju them, që ndonjëherë është thjesht çështje momenti, të kesh besim tek momenti hynor. Okej, është ai momenti ku ti prit gjithë jetën, një herë do vi, atëherë kur e ka të shkruar të vi vetë dhe ndryshon gjithë realitetin. Dhe kjo gjë ju pret ditën e enjte. Për sa i përket ditës së premte,
Dita e premte është dita ku thash kjo javë është shumë në pritje në vjet të përgjithshme dhe pothuajse çdo ditë të saj do kuptoni ose do zbuloni nga një aspekt të pritjes vet. Pritja nuk është thjesht pres diçka. Ka edhe shumë aspekte të tjera psikologjike, domethënë është vuajtja, është lëndimi, është suspensi, ajo domethënë rraja e zedhës e fortë, është zhgënjimi apo jo. Sido që jetë domethënë zhgënjimi ju vjen ditën e premte, është pikërisht ai momenti ku nuk doni më, jeni të lodhur, ju vjen, sigurisht ju vjen ai lajmi që po prisnit, sigurisht ju vjen personi që po prisnit, sigurisht që zgjidhen gjërat që prisni të zgjidheshin, por ju nuk doni më. Me thënë jeni aq të lodhur sa që nuk ndjen më fare. Dhe e anulloni çdo gjë. Domethënë kjo është dita e premte. Për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku bëni kujdes në marrëdhëniet tuaja në çift një pikë së pari, sidomos nëse se jeni përfshirë dhe në marrëdhënie dyshe-treshe, aty do dalin gjitha në sipërfaqe dhe do bëheni lëmsh fare. Kujdes mos u përfshini në tasheteme, kujdes në ambientin e punës sepse ka shumë tasheteme dhe nuk është mirë t'ju mbajnë në gojë sepse ju prishin punë. Do thosha ato idetë që keni, ato qëllime që keni, synimet që keni, propozimet që ju bën, ofertat që ju bën, përsa i përket bashkëpunimeve, përsa i përket nënshkrimit të kontratave të rëndësishme dhe çfarëdo gjë tjetër, mbajini për veten tuaj. Mos i komunikoni me të tjerët sepse nuk do ju realizohen. E kam seriozisht. Tani në raste shumë të rralla kjo tregon se edhe mund të gjeni shpirtin tuaj binjak ndër kërkimeve të shumta që po bëni ose fare rastësisht. Por në përgjithësi do thosha bëni kujdes nga tashethemet, bëni kujdes nga intrigat, bëni kujdes nga manipulatorët, bëni kujdes nga persona që ju vëzhgojnë, po jo për mirë për keq, mbroni interesat tuaja, është një ditë ama shumë e përshtatshme, do thosha, për të diskutuar gjëra që nuk i keni thënë deri më sot, ato që i mbani të thellë brenda vetes tuaj, pra zhbironi, le të themi. Zhbironi të tjerët, po dhe lejoni të tjerët të zhbirojnë ju. Dhe po është dita ku mund të diskutoni rreth sekreteve ose gjërave që keni mbajtur thash për shumë kohë brenda vetes tuaj, tani ka ardhur momenti ti adresoni diku. Kjo dita e shtunë. Përsa i përket ditës së diel, dita e diel është dita ku ende do me thënë, okay, në rregull, sikur se ju thash, ajo pritja është pritje dhe akoma nuk po i shikoni gjërat të shkojnë në drejtimin që ju kërkoni që të shkojnë. Për pjesën më të madhe prej jush tash, për pjesën tjetër keni arritur çdo gjë që ditën e hënë. Do me thënë, nuk jeni të gjithë në të njëjtën tavë, tani një pjesë e juaja kanë arritur çfarëdo gjë prisin të arrinin dhe mbaroj aty. Pjesa tjetër pastaj jeni akoma në përpjekje sipër dhe përqeni akoma në përpjekje sipër të ardhmen shikoni me dyshime. Dhe kjo gjë duhet edhe me theksuar akoma ditën e diel. Përshëndetje një vigjëreshës dhe mirë se vini këtu në Zodiac Oracle. Të janë parashikimet e javës për shenjën tuaj, ju uroj një javë sa më të mbar dhe fillojmë direkt. Atëherë, përsa i përket ditës së hënë, dita e hënë është dita ku bëni kujdes, po jetoni çik në botën e ëndrave të çuditërave dhe nuk po shikoni më larg se hunda juaj, si thotë një shprehje greke. Kështu që bëni shumë kujdes. Dëgjoni më mirë mendimin e të tjerëve. Po ju pëlqen shumë vetja, mund të dukeni arrogant ditën e hënë, nuk do doni të pozicionoheni, të merrni vendime të rëndësishme, do doni më tepër ta kaloni kohën kështu thjesht sa për të kaluar koha. Mirë, po është edhe një ditë impenjative. Dhe doni apo s'doni ju duhet të pozicionoheni, po kërkoj edhe mendimi juaj, po duhet edhe zgjidhja juaj, do të thonë duhet të pozicionoheni të bëni fare zgjidhje. Dëgjoni, merrni mendimin e të tjerëve, vetë do gaboni. Okej, vetë nuk po i shikoni gjërat ashtu sikurse duhet. Kështu që ditën e hënë bëni shumë kujdes. Nëse duhet të merrni vendime të rëndësishme, mirë do ishte të dëgjoni edhe të merrni një mendim të dytë. Dhe kujdes, sepse realiteti që po shikoni nuk është realiteti i vërtet. Kaq po ju them. Përsa i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku mund ta kaloni me fëmijët tuaj, mund t'i përkushtoheni fëmijës tuaj, një problem që mund të keni pasur me fëmijën tuaj duket se gjen zgjidhje, por dhe fati duket se ju do. Vërtet jeni çik kështu kuturu këtë javë, me thënë si t'ju gjej dhe si t'ju marri, dhe nuk doni as të merrni vendime as të mirë, po thash, me sa duket dhe ditën e hënë dhe ditën e martë do të jetë shumë e rëndësishme që ju të pozicionoheni, të merrni një vendim në lidhje me diçka. Fati ju do dhe ju sjell gjërat ashtu sikurse ju i doni. Jeni çikuturu, po të pastër jeni në shpirt, ama domethënë nuk ja keni me të keq askujt, por mund të gaboni kur zgjidhni për veten tuaj për shembull. Mund të favorizoni më tepër të tjerët nga dashamirësia juaj ose i merrni gjërat lehtë dhe këtu i bëni dëm vetes. Kështu që me kujdes.
në ditën e martë dhe ditën e hënë, ditën e hënë dhe ditën e martë, që duhet të merrni vendime, fati ju do vërtet, por dhe ju duhet të tregoni lartësinë e gjërave. Nuk mund të mendoni dhe nuk mund të vendosni kështu si adoleshente kam fjalën. Dhe po është dita e martë ku zgjidhen shumë çështje që kanë të bëjnë me fëmijët, me prindërimin, me gjëra të tilla. Për sa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është dita që u bët një premtim i cili do zgjasi për jetë. Ose ju i premtoni dikujt diçka dhe është e përjetshme, për shembull mund t'i bëni një propozim dikujt për fejes, martesë, bashkëtesë, ose mund t'i premtoni dashuri të përjetshme, ose besnikëri të përjetshme, ose mbështetje të përjetshme, nuk e di, çfarë do gjë qoftë, do zgjasi në kohë e vërtet, i ka të vërteta rënjët, i ka të vërteta ndjesit, është e ndjerë, okay, është i ndjerë si premtim. Dhe do e mbani fjalën. Dhe më pëlqen sepse këtu ndryshon gjithë jeta juaj, domethënë me këtë fjalë që nxjerrni nga goja, angazhoheni kundrejt tjetrit, po angazhoni të drejt vetes tuaj dhe kjo është gjë shumë e bukur. Shumë prej jush do ju ndryshoj komplet jetën, ose do bëhet shkaku që ndryshoj komplet jeta juaj prej këtij në vazhdim, sidomos ju që e kishit humbur, statuash pak atë orientimin, drejtimin. Për ju femrat, vlen po e njëjta gjë, nuk e bëni ju këtë, nuk e jeni ju këtë hap, por vjen dhe ua komunikon këtë gjë dikush tjetër. Është dita ku tash një dashuri lind, është e përjetshme, nuk do mbaroj asnjëherë më. Dhe gjithashtu është dhe dita ku një bashkëpunim shumë i rëndësishëm mund të ndodhi. Çfarë do gjë qoftë është do ketë shumë do ketë gjatësi dhe do jetë shumë e suksesshme, do jetë diçka shumë e bukur. Për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku do thosha tani se janë të ndarë, domethënë do thoni si mundet një ditë të dalë kështu dhe një ditë dalë ashtu, varet se kujt i referohet mesazhi, varet se kush ka nevojë për këtë mesazh, varet se kush do e ketë ditën e enjte të tillë, saqë unë t'i them kujdes. Ju që keni probleme me marrëdhëniet tuaja në çift, ju që jeni pjesë e një konflikti në ambientin e punës, ju që jeni domethënë në situata të tilla ku nuk ka harmoni, po përkundrazi, shprishur harmonia e përgjithshme, atëherë bëni kujdes se çfarë thoni, bëni kujdes se si pozicionoheni, bëni kujdes edhe gjesti më i vogël dhe fjala më pa çfarë thuash, tendencë mund të shkaktoj dëme shumë të mëdha, mund të shkaktoj një konflikt të tërë. Kështu që në qoftë se jeni në ambiente të tilla, kujdes tash, dhe gjëja më e vogël mund të shkaktoj debate të mëdha, përplasje të mëdha, pakënaqësi të mëdha e me radhë. Kështu që kujdes ditën e tash dhe në aspektin dhe në ambientin e punës, dhe në një marrëdhënie në çift, ndoshta brenda martesës tuaj, por që bëni kujdes ditën e njëjtë me gjëra të tilla. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku nuk është herë e parë që po jepen mundësi të mëdha që duhet të shfrytëzonit, por nuk e keni bërë, do jepet dhe një mundësi tjetër e cila duhet shfrytëzuar, do më thoni juve mua ku. Varet se ku e ka secili. Mund të jepet një mundësi për të përfituar ekonomiko-financiarisht, të bëni një ndryshim shumë të madh në jetën tuaj më në fund, të ndryshoni ambient pune, të gjeni personin e duhur, sa thuash, të jini një hap drejt së ardhmes. Nuk është herë e parë që është dhënë mundësia, po a them edhe një herë, është e disajta herë, kjo është hera e fundit ama. Kështu që mundoni ta shfrytëzoni mundësinë atëherë kur t'ju jepet, që është dita e premte, që të mos jetë herë e fundit dhe pastaj thjesht nuk ka më të paktën atë drejtimën, aty ku do ju shfaqet kjo lloj mundësie, do jepet kjo lloj mundësie për të shfrytëzuar. Për sa i përket tani ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku sigurisht mendimet ndryshojnë, do me thënë, ndryshe do të jeni në mëngjes, ndryshe në drekë dhe ndryshe në darkë. Dhe shkak i këtyre ndryshimeve tuaja të humorit, të mendimeve, të perceptimeve me radhë, do të jenë shenja ajri, si për shembull binjakët, peshorja, ujori, ju manipulojnë këta individ, ose nëse keni ascendent në këto shenja, atëherë manipuloni veten tuaj. Jo me se s'bën për keq, mund të jetë edhe për mirë. Okej, do me thënë ndryshe kishit një mendim, ndryshe ju vjen më vonë, ndikojnë dhe këta që ju të shikoni gjërat ndryshe, por që nuk do jeni njësoj. Do me thënë, gjatë ditës, kush e sa herë do ndryshoni mendime, për sa i përket të ardhmes, për sa i përket vendimeve që duhet të merrni me radhë. Dhe për sa i përket pra mos merrni vendime të rëndësishme ditën e shtunë dhe kujdese si komunikoni, sepse tjetër gjë do thoni, tjetër gjë do kuptojnë të tjerët, do bëheni pastaj pishmëm pse e thatë, pse e kërkuat, nuk do të kisha premtuar, e gjëra do tilla me radhë, bëni kujdes pra ditën e shtunë me këto gjëra. Për sa i përket pastaj ditës së diel,
Dita e diel është dita ku, po, ju themi urime, pjesë më të madhe. Domethënë jeni të ndarë në dy kampe, me sa po kuptoj. Jeni ju ata të cilët vërtet do arrini të keni suksese të mëdha brenda kësaj jave, dhe do jeni dhe ju ata të cilët duhet të punoni akoma për të siguruar të ardhmen tuaj ose për të siguruar këtë lloj gjëje. Sidoqë që dita e diel është dita e urimeve, tani pse jo martohen njerëzit, fejojnë apo jo, pavarësisht hallëve problemeve që kanë, arrin një bashkëpunim të rëndësishëm, arrin një zgjidhje të një problemi të rëndësishëm, arrin të blejnë një shtëpi, një banese me radhë. Këto janë tiparet e ditës së diel. Ju që do i keni për fat, çfarë t'ju them? Urime. Siç thotë letra, urime. Përshëndetje shenjë peshores dhe mirë se vini përsëri në Zodiac Oracle, këtu në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Javë e re, uroj të jetë një javë e mbar, edhe fillojmë. Atëherë, përsa i përket ditës së hënë, bëni kujdes ditën e hënë, mashtrimet, gënjeshtrat, manipulimet, jo çdo gjë që shkëlqen është flori, jo çdo gjë që ju premtohet është realisht ashtu sikurse ju thuhet apo ashtu sikurse ju paraqitet. Çfarëdo lloj gjëje ju jepet si mundësi, ju ofrohet si zgjidhje, ju bëhet si premtim, nuk është e vërtet. Bëni kujdes, po ju manipulojnë. Megjithatë, kujdes edhe ju, sepse mund të bëni shumë premtime ditën e hënë, të cilat e dini shumë mirë që nuk keni për t'i mbajtur. Dhe do dini si gënjeshtar, mashtrues, pastaj më vonë. Kujdes pra dita e hënë. Përsa i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku të paktën për çështje ligjore, gjyqësore, administrative, të kësaj natyre gjërash, duket se vjen zgjidhja. Vjen zgjidhja, vjen përgjigja, vjen vendimi dhe ju favorizon. Domethënë nëse ishit në proces të pritjes së një dokumenti të rëndësishëm, të zgjidhjes së një situate të tillë, atëherë duket se çdo gjë zgjidhet në favorin tuaj. Ose mund të vijë një thirrje për gjykat. Nuk e di, të shohim. Por që pa dëm, do thosha, shpresoj të jetë pa dëm. Le ta marrim si tipar të kësaj dite, po mund të ndodhë dhe kështu që të thrasin, të dëshmoni apo të nuk e di, dhe kam të parasysh ca peshore të rëndësishme që i kemi dhe të shohim çfarë do të gjejmë dhe për ta. Por që nejse çështja është, domethënë që po, mund t'ju lidhi puna, jo mund t'ju lidhi, po do t'ju lidhi puna me gjëra të tilla ditën e martë pra. Tani, përsa i përket ditës së mërkur. Dita e mërkur është dita ku po sigurisht kthehen ende ato fiksacionet e së kaluarës, qofshin këta persona, qofshin tendencat tuaja, qoftë vetë të jetë. Këtu në qoftë se kjo gjë ju vë poshtë, atëherë fitoj një herë për gjithmonë mbi ju. Në qoftë se ju pozicionoheni dhe thoni jo, bëll me kaq, të kam toleruar kaq kohë, ke luajtur si ke dashur me nijat e mia, me jetën time, me të ardhmen time dhe nuk të toleroj më, atëherë fitoni ju. Kështu që kujdes nga situata të cilat vinë si ndëshkim. Gjëra që jo ja krijoni ju vetes tuaj përmes tendencave të ndryshme, ose janë individat ato të cilët lejoni të jenë jetën tuaj që ju bëjnë të ndjeni kaq të dobët dhe kaq vulnerabël kundrejt tyre. Këta marrin çka kanë për të marrë dhe gjithmonë ju lënë bosh. Kështu që kujdes mos përsëriten më situata të tilla, po të jetë ere fundit që ndodh diçka e tillë. Atëherë përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku sigurisht bien maskat, ndryshojnë botë kuptimet, ndryshojnë besimet, bindjet në përgjithësi. Kështu që e shikoni realitetin për atë çka është, e shikoni veten tuaj ashtu sikurse nuk e kishit parë ndonjëherë, me një sinqeritet shumë të sinqert, do thosha. Nuk ka më vend për fasad, nuk ka më nevojë për maska. Dhe duke qenë jeni të sinqert me veten tuaj dhe ato çka doni më në fund të realizoni apo ato çka realisht janë qëllimet tuaja, pa u fshehur pas dëshirave që keni, atëherë të njëjtën gjë do bëni dhe me të tjerët. Do filloni të komunikoni ato çka realisht kërkoni. Ta zëm se jeni në një marrëdhënie të ngecur, e kam fjalën. Gënjeni veten, ja mirë, hajde mos e shtyjem, e vërteta nuk është kjo. Jeni në një marrëdhënie pune ku nuk ju ecën më, nuk e doni më, po e bëni me pahir. Hajde se më duhet për ekonomi, financa, nuk është e vërtet. Do me thënë, për çfarëdo lloj gjëje keni bindur veten tuaj se ju duhet, e keni të nevojshme, çfarëdo lloj gjëje tjetër bie. Okej, do me thënë bie një herë para syve tuaja fillimisht e pastaj dhe para të tjerëve, do me thënë, prandaj po them që ato çka e kuptoni në lidhje me veten tuaj, atë ua komunikoni dhe të tjerëve, por është dhe dita ku kuptoni manipulimin. Kush ju ka manipuluar, kush ka dashur t'ju manipuloj, kush ju ka bërë të besoni gjëra që nuk janë të vërteta, e me radhë. Por që iku, kjo është dita e enjte thamë, po.
Përsa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku arrihet ajo harmonia. Kuptoni se keni vetë, le të themi, të ardhmen tuaj në duart tuaja, e ardhmja është diçka e cila përcaktohet nga vetë ju, arrini një farë harmonie, arrini një farë sintonizimi, ju që punoni me një grup njerëzish të tjerë në një ambient të përbashkët, domethënë. Do shikoni se vërtet po synoni të arrini të njëjtin rezultat, po punoni bashkë si skuadër, por ai person që do ketë më tepër përfitim nga ky bashkëpunim, në fund do të jeni ju dhe do çuditeni. Do me thënë, po punoni si skuadër vërtet, por në fund të procesit mund të lakohet emri juaj për mirë. Ju do dalloni nga turma, e kupton, kjo është ideja. Sido që të jetë dita e Mërkur ju sjell stabilitet dhe një dëshirë për të krijuar përsëri nga e para jetën tuaj në kushte të reja. Mund të jetë një ndryshim që vjen në ambientin e punës, mund të jetë një ndryshim që vjen në jetën tuaj personale, mund të jetë thjesht një ndjesi që buron së brendshmi, por sido që të jetë, duket se ju fal më shumë siguri për sa i përket të ardhmes. Tani përsa i përket, dhe është dhe dita ku shumë mund të nisi një njohje romantike si fillim, por do ju fali shumë, do ju sa thua zgjoj dhe një herë atë ndjesinë e stabilitetit. Okej, do me thënë, sjell gjëra të bukura në jetën tuaj. Dita e premte ta. Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku keni një fillim të ri, shumë prej jush, një punë e re, një shkëputje ose thua një shpërngulje diku jashtë shtetit, një banesë e re, një marrëdhënie e re, një fëmijë. Okej, që vjen në jetën tuaj, çfarëdo gjë e qoftë, është një mundësi që duhet shfrytëzuar, është një fillim i ri sikurse e thash, dhe ka ato tipare që ju përshkrova, pra mund të jetë në ato fusha që ju thash. Dita e shtunë. Përsa i përket ditës së diel, dita e diel është dita ku më të fortë se kur vazhdoni përpara, është dita ku ndjeni të fuqishëm, të fuqizuar, keni të qartë se ku doni të arrini, dhe shumë prej jush mund ta keni arritur dhe thjesht jeni duke shijuar arritjen tuaj. Mund të jetë në punë, mund të jetë në jetën personale, mund të jetë në shëndet, mund të jetë në dashuri. Sido që të jetë, do të ndjeni vërtet të fuqishëm ose të fuqizuar, gjë që kishit kohë pa e provuar, mos të kohët e fundit. Përshëndetje shenja krepit dhe mirë se vini përsëri këtu në Zodiakorët në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Ju uroj një javë sa më të mbarë dhe fillojmë direkt. Atëherë, po, nesër keni mundësi të kapni peshkun e madh. Atë peshk pas të cilit keni kaq kohë që renni apo jo. Do të thënë, po, është dita e mundësive, është dita e ofertave, është dita e propozimeve, është dita e fatit. Mund të kapni me të vërtet mundësinë e një jete, si themi, do me thënë. Mund të realizoni diçka me të vërtet shumë të rëndësishme. Kam frika mase do ju japet që koreksi dhe pavarësisht se ju jepet mundësia për të arritur atë ku keni dashur gjatë gjithë kohës, kur tapet oreksi thua, po sikur mirë është kjo, po dalë të kërkoj për diçka më të madhe. E kupton, do thosha, merrni atë që ju ofrohet, kapni këtë mundësi një herë pikë së pari dhe pastaj më të mëdhat mund të vinë. Në qoftë se ju shfaqen dy mundësi një herëshi, njëra më e mirë se tjetra, zgjidhni atë që është më e mirë, nuk e vënë në diskutim. Por, sido që dihet pranoni atë çka ju vjen ditën e hënë, fund ja keni kohë që po e kërkoni. Përsa i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku shikoni jeni të ndarë në dy pjesë. Jeni ju ata të cilët po arrini të realizoni atë gjë që keni dashur gjithmonë të realizoni, të kapni atë mundësi që gjithmonë keni endur pas saj, po jeni dhe ju të tjerët që po përballen me vështirësi ekonomiko-financiare, nuk po ju ecin punë ashtu sikurse kërkonit ju, një pronë që keni ose një objekt që keni nuk po e shfrytëzoni dot ashtu siç doni ta shfrytëzoni dhe në përgjithësi dukeni se keni ngecur dhe dukeni të dëshpëruar sidomos për çështje ekonomiko-financiare, por edhe pronash, shfrytëzimi pronash, çfarëdo gjë pra që ka të bëjë me pronën, me shfrytëzimin e saj, me fitimin prej saj, e kështu me radhë. Tani përsa i përket ditës së Mërkur, dita e Mërkur është dita ku duhet të merrni vendime shumë të rëndësishme. Jeni një udhkryq, kjo gjë mund të ketë të bëjë me çfarëdo lloj fushë të jetës tuaj, mund të jetë në aspektin personal, profesional, ekonomiko-financiar, në lidhje me shëndetin tuaj, çfarëdo gjë e qoftë është një vendim që ju takon vetëm ju ta merrni. Do të thënë, këtu nuk ju ndihmon dot askush. Këtu jeni vetë ju që ndihmoni veten tuaj. Pra, mjafton të zgjidhni një farë, të merrni një farë drejtimi dhe kaq. Kjo është ajo që duhet të bëni. Pse? Sepse për sa kohë jeni në vend numero, humbisni gjithnjë më shumë. Kur arrini të merrni vendime për të ecur përpara, nuk ka rëndësi vendimi, ka rëndësi thjesht iniciativa, ajo duket se ju çon drejt suksesit ose të paktën zgjidhjes së problemeve që keni.
I vetë një gjë e keqe është që këtu, sikur se u thash, nuk ka kush t'ju ndihmoj. Nuk mund t'ju thot askush se cilë rrugë do zgjidhni. Është diçka që duhet ta bëni vetë, sepse është proces e maturimit tuaj, e eksperiencave tuaja, po më tepër e maturimit, sikur se e thash. Atëherë, përse i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita e mesazheve, udhëtimeve, komunikimit. Shfrytëzojeni ditën e enjte për gjëra të tilla, do të thonë, do të shfrytoni një kontratë, shfrytojeni. Doni të komunikoni diçka që keni komunikuar, bëjeni. Ka mundësi të takoni persona që keni kohë pa i takuar, ose t'ju bjeri telefoni dhe të jetë dikush, një person, një mik, një shok, ndoshta edhe dikush nga e kaluara juaj që kishit kohë pa dëgjuar për të, i cili ju komunikon diçka, ju thot diçka, sido që të jetë, janë momente, qoftë udhëtime të jenë, qoftë komunikim të jetë, apo mesazhe të cilat i shkëmbeni me të tjerët, duket se janë me të vërtet momente relaksuese për trurin, po dhe për trupin. Kështu që mirë është, nuk është keq. Për sa i përket tani ditës së martë, mërkurë, enjte. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita e si të thuash, ka kaluar e kaluara, por që keni mësuar shumë prej saj apo jo. Dhe tani të gjitha eksperiencat që keni akumuluar do i përdorni për të ndërtuar realitetin tuaj të ri. Do me thënë, është të kesh një flashback, të kesh një reflektim ndaj së kaluarës, të mbledhësh të gjitha eksperiencat që ke pas, të nxjerrësh një farë mësimi, një farë rezultati, një farë konkluzioni dhe pastaj të thuash e ardhmja do bazohet mbi disfatat e së kaluarës, por të përmirësuara, por drejt suksesit, por drejt arritjeve. Kjo gjë është e premtja. E shtuna është dita e bravo, arritjeve tuaja të mëdha. Do me thënë, këtu do shkëlqeni, ju sidomos jeni në botën e artit, po, ju që jeni si përmarrës, po, ju që jeni para kamerave, po, ju që jeni në botën e artit, po, do me thënë, në familjen tuaj mund të gëzoni jashtë masa shumë, vjen një lajm që do bëni prindër, apo fejoheni, apo nuk e di se çfarë do jetë, por që është diçka e cila ka lidhje me thamën, ka lidhje me bollëkun, ka lidhje me pasurinë deri diku, ka lidhje me familjen, kështu që është ditë gëzimi, dita e shtunës, dita e shtunë që është, pse jo. Dhe përse i përket ditës së diel, dita e diel është dita ku kuptoni se ka ardhur ndryshimi në jetën tuaj, nuk ç'bëhet, nuk ka më kthim pas, duhet të vazhdoni përpara me kurajo, me përkushtim, por shqyqy që po ndodh kështu, sepse ka dhe momente kur ngecim. Pra, jeni detyruar të ecim përpara. Çfarë do lloj ndryshimi të jetë ky? Ndryshim në ambientin e punës, ikët nga njëra punë do vjen tek tjetra, mbaroj një marrëdhënie do ecin diku tjetër. Pra çfarë do ndryshimi që është, ka ardhur në jetën tuaj, nuk ç'bëhet më, do vazhdoni përpara, sigurisht do kurajo, do këmbgulje, por them se edhe sukses keni për të pas. Përshëndetje shenjë shqiptarit, mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. T'ju uroj një javë sa më të mbarë dhe të fillojmë direkt në parashikimin e javës për shenjën tuaj. Atëherë, okay, kjo është një javë, nis java nesër me të kuptuarit se kur kemi largime nga jeta jonë, do me thënë kur shikojmë që shumë persona, shumë individ dalin nga jeta jonë, nuk kemi se mërzitemi e para njerë. Dhe për ju vlen e njëjta gjë. Si të jeni duke përshëndetur, ose të thuash, i thënë lam të mirën një personi tuaj të dashur që keni kaluar kohë bashkë si çift. Si të jetë një person me të cilin keni bashkëpunuar, si të jenë persona me të cilët keni bashkëpunuar. Pra, çdo person largohet nga jeta juaj, ose është duke u larguar nga jeta juaj dhe kuptoni këtë gjë ditën e hënë, atëre po ju them se nuk keni pse ndiheni keq, po largohet sepse kaq kishte për të dhënë, kaq funksion kishte në jetën tuaj, nuk mund të bëj asgjë ose s'mund t'i ofroj më asgjë në lidhje me të ardhmen, ndaj dhe duhet të shkoj. Do zvendësohet nga dikush i cili do ju japi më shumë, do ju ofroj më shumë. Dhe nëse kjo ka të bëjë dhe me largimin tuaj nga një ambient pune për një ambient të ri, atëherë them dhe besoj se aty ku do shkoni keni për të gjetur dhe më mirë. Kështu që mos u mërzisni nëse gjëra të tilla i përjetoni ditën e hënë. Përsa i përket ditës së martë, dita e martë do të thotë vazhdoni punën tuaj që keni nisur, përpjekjet tuaja që keni nisur, qoftë në familje për të sa thua, të bërë gjëra të funksionojnë, qoftë në biznesin tuaj, qoftë përsa i përket ekonomisë dhe financave. Pra, përsa ku ulni kokën, jeni praktik, jeni metodik, vazhdoni punën ashtu sikurse dini juve më mirë, them se dhe suksesin keni për ta parë aty nga dhjetori, por që vazhdoni punën siç e keni nisur sepse ju del shumë mirë. Fundja dita e martë është ditë pune. Okej, kaq keni parasysh dhe është një ditë me angazhime të larta përsa i përket punës, por dhe me shpërblime që mbase nuk do i shikoni që ditën e martë, por e kuptoni që po ecën gjëja dhe do shkoj për mirë pak më vonë.
Tani, përsa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është dita ku më tepër të angazhuar jeni me çështje familjare, çështje banese, çështje familjare, çështje trashëgimisht, çështje shëndeti, pse jo, dhe gjërat ju ecin mirë. Do me thënë, e shikoj që është goxha momenti i bukur, është goxha momenti i bukur sepse gjenden zgjidhje, jepen zgjidhje, gjenden çfarë thuash, arrihet një farë ekuilibri, nëse më ta themi kështu, dhe stabiliteti. Por sido që të jetë, po, dita e mërkurë është dita ku do angazhoheni seriozisht me çështje familjare, çështje banesash dhe gjëra të tilla, praktike, pra, po dhe shëndetësore, dhe gjeni dhe zgjidhje. Kjo është më e bukura. Ose arrihet një farë stabiliteti, stabilizoheni. Tani, përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita e rezistencës. Mirë do ishte të mos rezistoni, të lëreni fatin të çuhet ku ka për të çuar, sado që të mundoheni ju të evitoni ato çka nuk doni, apo do të hiqeni nga ajo çka duhet të ndërmerrni si iniciativë apo veprim, ajo çka duhet të ndodhi do ndodhi. Sido që të jetë, pavarësisht tash fakti që ju nuk doni të pozicionoheni ose ushtroni rezistencë, prap për mirë do ju dali. Do me thënë, përsëri nuk shikoj humbje, edhe pse do mund ta evitoni këtë pjesë, po që nejse, sido që të jetë, ju e dini. Rëndësi ka që nuk do dini me humbje, kjo ka rëndësi. Dita e enjte është një ditë e tillë, unë do ju thosha mos kundërshtoni me forcë shumë të madhe, thjesht do i ndërlikonit më tepër situatat, dhe sidomos me të tjerët. Lërini gjërat të shkojnë aty ku kanë për të shkuar. Okej, sido që të jetë ajo që ka për të ndodhur do ndodhë, sikur se ju thash. Përsa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku mirë do ishte mos të merrni vendime të nxituara. Vërtet mund t'ju duket diçka si mundësi shumë e mirë, sepse kush i tani të presi të kërkojë diçka tjetër, por unë do ju thosha pikërisht këtu bëhet gabimi më i madh. Përkundrazi, prisni, duroni, mos u nxitoni. Pse? Sepse nëse se vendosni brenda kësaj jave, do ju vi një mundësi tjetër më e mirë javën që vjen dhe do thoni po ç'i bëra vetes, pse u nxitova. Kështu që kaq po ju them, çfarëdo lloj gjë që ju del përpara, çfarëdo lloj gjë ju shfaqet si mundësi, çfarëdo lloj gjëje mund të mendoni se është oferta e fundit apo mundësia e fundit, e keni shumë gabim. Dhe nëse do e zgjidhni këtë gjë tani, do mbisni një mundësi edhe më të madhe më vonë. Prisni do ju dali më mirë. Tani, përsa i përket ditës së, kjo ishte e premtja, e hënë e martë, më kurejnë e premtja. Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku pjesa më e madhe prej jush ende jeni duke vuajtur gabimet e së kaluarës, vuajtjet e së kaluarës, mbani akoma një trusni shumë të madhe mbi supe, një dhimbje shumë të madhe mbi krahëror, dhe e vërteta është se shpresën e keni ama, më thënë shpresën sa do vështirësi të keni kaluar, sa do që ju kanë kryqëzuar, sa do që mezi po qëndroni në këmbët tuaja, prap shpresën e keni se gjërat do të shkojnë më mirë, dhe sa do kjo të më thënë, përsa ko kjo shpresë ju mban gjallë, besomoni, aty, dhe kam seriozisht kur ua them, aty nga dhjetori do shikoni që ato çka ju vinë, as nuk i kishit të ndëruar. Do me thënë, shpërbleni me më shumë nga që mund të kishit pritur madje, si shpërblim. Ndaj edhe duroni edhe pak, shtrëngojeni edhe pak dhëmbët, sepse gjërat do vjen atje ku ju doni në fund, madje do shpërbleni me më shumë nga që keni pritur, si të thuash, të shpërbleni. Dhe përse e përket ditës së diel, sigurisht, jeni të hapur ndaj çdo lloj mundësie, oferte, propozimi, mjafton të dini se çfarë kërkoni dhe ajo gjë ju vjen. Do me thënë, kërko dhe merr. Kjo është motoja, ose të thuash, ky është mesazhi i ditës së diel. Mjafton të dish çfarë do, ta kërkosh dhe ashtu ju vi. Përshëndetje e Bricjapit. Jeni përsëri këtu në Zodiakore, këto janë parashikimet e javës për shenjën tuaj. T'ju uroj një javë sa më të mbarë, të fillojmë direkt nga parashikimet e javës për shenjën tuaj. Atëherë, dita e hënë është dita ku do të ketë persona që do të kenë nevojë për mbështetjen tuaj, për mbështetjen tuaj morale, fizike, monetare, nuk e di, sido që të jetë e di që nuk do ja kurseni ndihmën, dhe besomoni, është një moment, si ta thuash, pakti me universin ku ky personi që do ndihmoni nuk është person do si do. Mund ta lidi rastësia kështu, mund të vi momenti kështu, çdo, është një person shumë i fuqishëm, i rëndësishëm që për momentin do të ndodhet vulnerabël para jush, do i ofroni ndihmën tuaj pa pritur diçka në këmbim sigurisht, dhe aty ku nuk e prisni një moment tjetër të së ardhmes, duket sikur çdo gjë ju kthehet 10 fish.
Okej, do të thënë mund të jetë një rastësi, një person që takoni rrugës, nuk e di, sa ktheni kokën ka ikur se ekziston, s'është më aty. Prandaj u thash, është një çështje universi dhe është një çështje fati, mundësie momentale që thjesht ju vë në provë, por nëse kaloni me sukses, pra ofroni ndihmën që ju kërkohet, mbështetjen që ju kërkohet, atëherë ju kthehet 10 fish. Edhe nëse ky person është fizik, është person real, prapë e njëjta gjë vlen. Tani nëse këtë gjë, këtë lloj ndihme ja keni ofruar dikujt dikur, pritni tani shpërblimin. Dhe kjo gjë vjen ditën e hënë. Atëherë, përsa i përket ditës së martë. Përsa i përket ditës së martë, dita e martë ju gjen të shqetësuar për çështje praktike më tepër, çështje pune, çështje shtëpie, çështje fëmijësh, çështje familjare, çështje shëndetësore, një çështje e cila nuk po ju zgjidhet siç e doni ju dhe gjithnjë më tepër ju ashton stresin. Tani këtu më tepër do anojmë nga çështjet praktike të jetës, okay? Do të thënë ekonomia, financat, shëndeti, çështje familjare, sikurse e thash, sido që janë të përkohshme, kalojnë, nuk do zgjasin gjatë. Okej, do të thënë është një afat kohor i caktuar, i përcaktuar se janë gjëra që do ndodhin. Por, me çështje praktike ose për çështje praktike të përditshmërisë të gjërave të tilla, do të jeni të angazhuar dhe të menduar dhe të ndjerë në trysni ose të shqetësuar ditën e martë. Përsa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita ku ndahet shapi nga sheqeri. Do të thënë, këtu ju komunikohet një lajm shumë i rëndësishëm dhe është ultimatum. Do të thënë, është gjëja e fundit, është vendimi i fundit i marr. Këtu një marrëdhënie mbaron përfundimisht. Një çështje zgjidhet përfundimisht, mund të ketë të bëjë dhe me zyra, diçka që të kërkoni prej koshtë azin dhe nuk zgjidhet, një dokument që e merrni më në fund, një situatë që shkon drejt përmbarimit më në fund. Sido që të jetë është edhe momenti hynor, është ai momenti ku vërtet keni kaluar shumë, mbas ndoshta ditën e mërkurë do kaloni vështirësitë e fundit të cilat nuk keni për t'i parë më me sy, pasi ky është edhe momenti ku pas të ndodhi dhe ajo gjëja e fundit që ka për të ndodhur, asgjë nuk përsëritet më dhe asgjë nuk e kaloni më ashtu sikurse keni kaluar para 10 viteve për shembull, ëh. Do të thënë këtu mbyllen 10 vite dhe me premtimin se kur nuk do përjetoni më situata për probleme të tilla siç i kishit kaluar deri më sot. Tani, për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita strukturoheni, do të thënë me sa duket këtu po formoni dhe ju ato themelet tuaja, po hini një hap drejt së ardhmes, por po e mendoni mirë, do të thënë ka baza kësaj here, ai hapi juaj bazohet diku, po shkelni diku solid, kështu që po është dita që vendosi struktura të reja, i premtoni vetes gjëra të reja, mund të jetë një marrëveshje që nënshkruhet ditën e enjte, mund të jetë mund të jetë një marrëveshje, mund të jetë një bashkëpunim, mund të jetë një çfarëdo gjë qoftë, një nismë, një iniciativë që ndërmerrni ju, sido që ka baza dhe ka për të jetur shumë mirë përsa i përket të ardhmes. Mund të jetë një lidhje që fillon aty, ëh? Po, dhe diçka e tillë mund të jetë. Atëherë, përsa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku kuptoni se duke ndënjur aty në vend numëro asgjë nuk ndodh, po nuk lëvizë, nuk fiton asgjë. Kështu që edhe ju të cilët keni pritur nga universi të sjell ndonjë gjë dhe s'u ka sjell, edhe ju që keni pritur dalë mos se çfarë do ndodhi tjetër, u lodhët nga kjo pritje dhe po kuptoni tashmë se nëse nuk lëviz vetë këmbëduar asgjë nuk ndodh. Kështu që shumë prej jush ditën e premte dilni, kërkoni një punë ose bëni përsëri pjesë e jetës aktive sociale me njohje të reja, me kontakte të reja që krijoni, i jepni vetes premtimin se prej këtej në vazhdim nuk do mbështeteni më tek të tjerët, por çdo gjë do e bëni vetë dhe do e zgjidhni vetë. Të tilla i pare ka dita e premte, po vjen të paktën me këtë lloj realizimi se duhet të lëviz vetë. Okej, vetë nxjerr i Zoti gomari nga balta, themi dhe ne këtej. Kështu që kështu ka përqendruar dita e premte për ju. Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është një ditë paqeje, mund ta quash. Është një ditë paqeje, është një ditë qetësie, është një ditë ku nuk doni të prishni gjakrat, si themi, doni të jeni të qetë, doni ta kaloni ditën qetë. Okej, por kujdes, sepse në këtë dua ta kaloj ditën time qetë dhe nuk dua përplasje, nuk dua debate, nuk dua gjëra të tilla, mund të lëshoni shumë pedhe të përfitojnë të tjerët. Këtu mund të lindi ditën e shtunë dhe një njohje e re, por unë do të thosha bëni kujdes sepse zakonisht janë persona të cilët përfitojnë nga mirësia të tjerëve.
Kështu që mund të jetë, mund të duket diçka e bukur, mund të duket diçka e pastër, por që nuk është tamam ashtu. Kështu që bëni kujdes. Tani për sa i përket ditës së diel, dita e diel është dita e ëndrave, e mesazheve që vijnë përmes ëndrave. Dhe unë do ju thosha për çfarë do ëndësh do shikoni ditën e diel, mbajeni shënim, ka një kod, ka një mesazh. Dhe kur ta deshifroni do shikoni se çfarë po ju komunikon dhe çfarë po ju tregon. Përshëndetje shenjë ujori dhe mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Ju uroj një javë më të mbarë dhe nisim direkt. Atëherë, shumë bukur. Nëse nesër arrini do të nënshkruani këtë marrëveshje kaq të rëndësishme, e cila do ju stabilizojë më në fund në një ambient pune, apo në një pozicion që ju e keni kërkuar prej kohësh, bravo ju qoftë. Sido që të jetë, po është dita që ju ndihmon dhe në çështje ligjore, dhe në çështje notariale, dhe çfarëdo gjë ka të bëjë me kontrata të rëndësishme, marrëveshje të rëndësishme, biseda të rëndësishme, ku arrit një farë marrëveshjeje, sikurse e thash, një farë bashkëpunimi shumë i rëndësishëm. E njëjta gjë vlen edhe për marrëdhëniet tuaja në çift. Arrihet një farë bashkëpunimi brenda çiftit, një farë ampushimi nëse doni kështu, dhe ekuilibroheni. Më në fund gjeni ekuilibrin. Dhe pjesa më e madhe për ju do kuptoni ditën e hënë se mbase ndoshta duhet të humbisnit shumë për të fituar këto kaq shumë sa ju vjen ditën e hënë, por në fund do thoni halal. Halal që ndodhi kështu, halal që prita, halal që stërmundova, halal që ika, më pushuana, nuk e di se çfarë, se këtu ku jam më në fund ndihem i e realizuar e kështu me radhë. Pra dita e hënë ka këto tipare dhe është shumë stabilizuese, okay, për çfarë do gjë sjell me veten e vet. Tani përsa i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku do thosha bëni kujdes me shëndetin tuaj nëse të personave tuaj të dashur. Tani viroza sillen vërdall, kemi vuar këtu po vuajmë se s'ka ku të vej më, por që sido që jetë po bëni kujdes, e përkohshme është, por që kujdes me shëndetin tuaj nëse të personave tuaj të dashur. Përsa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është dita përsëri që tregon se ndonjëherë duhen bërë ndryshime të rëndësishme në jetë, të detyruara, të sforcuara, por kur e shikon që aty ku je nuk ecet më, mirë është të vazhdosh diku më tej. Dhe ju pikërisht këtë gjë do bëni. Ditën e mërkur mund të merrni vendimin se aty ku jeni nuk jeni mirë dhe duhet të lëvizni më tutje. Do të jetë kjo në lidhje me punën që bëni, me personat me cilin bashkëpunoni, me një person me cilin jeni aktualisht, jetoni akoma me prindrit dhe duhet të lëvizni më tutje, nuk e di se çfarë gjithçka mund të jetë, por sido që të jetë, andej ku po shkoni ose atje ku do të shkoni, keni për të gjetur stabilitetin që kërkoni prej kaq shumë kohësh, ndërkohë që po vazhduat këtu ku jeni, do kalbeni dhe më shumë. Pra këtu ku jeni ka mbaruar çdo gjë. Ndaj dhe detyroheni të shkoni më tej. Vazhdoni më tej, do të jetë më mirë për ju. Për sa i përket, pak të merrni vendimin ditën e mërkur, këtë që po them. Për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku po jeni jashtë masë shumë, jeni si në prizë, si ta thuash, domethënë jeni të vendosur për të marrë iniciativa të mëdha, nuk ju mungon kurajoja, pra shumë energjik, shumë iniciator, shumë elektrik do thosha. Domethënë çfarëdo gjë që doni ta arrini shpejt dhe në këtë proces dhe mund të dukeni pak agresiv ose pak trysnues ose s'të thuash të nxituar. Do thosha në qoftë se eliminojmë nxitimin, agresivitetin, impulsivitetin dhe mbajmë gjithë pjesën tjetër, çdo gjë mund të arrihet ditën e enjte. Dhe në këtë nismë, si ta thuash, dhe në këto përpjekje tuaja mund të ndihmojnë shenjat e zjarit, luani, dashi, po dhe shigjetari, nëse ju lidh puna me ta, ose nëse keni ascendent në këto shenja, atëherë kjo është arsyeja pse do të jeni kaq në prizë për të bërë gjëra të ndryshe, për të nisur gjëra të reja, për të sjellë ndryshime në jetën tuaj. Kështu pra dita e enjte. Përsa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku ju hapen syt më në fund dhe kuptoni se gjithçka është ligj ose gjithçka është autoritet dhe vjen nga të tjerët, është jo gjithmonë më saktë, është dashamirës, jo gjithmonë është i drejtë, dhe këtë gjë kuptoni pikërisht ditën e premte ku ju hapen syt dhe kuptoni se kush janë personat autoritarë me të vërtetë në jetën tuaj, cilat janë parimet e vërteta, çfarë keni besuar, çfarë kanë dashur të tjerë që të besoni, pra shkëputeni nga çfarëdo gjë që quhet drejtim nga të tjerët, okay? Qoftë kjo në bazë parimesh, besimesh, bindjesh e me radhë. Pra e merrni më në fund situatën në duart tuaja, e merrni më në fund jetën në duart tuaja dhe ju që keni qenë pjesë e grupimeve të ndryshme që ndajnë ideologji të caktuar, do kuptoni që ajo ideologji nuk është pjesë e juaja, ju ka bërë më shumë keq se ju ka bërë mirë dhe shkëputeni një herë mirë prej kësaj gjëje. Pra rimerrni kontrollin e jetës tuaj në duart tuaja ditën e
premte. Për sa i përket ditës së shtunë, kjo vlen edhe për familjen, nëse jeni me një bashkëshort autoritar për shembull, ose nëse jetoni me prindër që janë tejet fanatik, nëse e them kështu, ose puritan, ose çfarë të them tjetër, o Zoti i Madh. Të tilla gjëra, e kuptoni dhe vet. Tani përsa i përket ditës së shtunë, Lima nuk ka për t'ju ndihmuar, do të thotë fati ju do dhe ju sjell persona që ju ndihmojnë të mbështeteni tek ta në këto momente tuaja të vështira. Pra, gjeni zgjidhje jo vetë, po përmes ndihmës që të tjerët ju ofrojnë, përmes rastësive që vinë në rrugën tuaj dhe gjithashtu është dhe dita ku një person nga e kaluara kthehet i penduar i kërkon falje dhe mirë do bëni ta falni sepse kësaj here ka seriozisht, do të thënë vërtet ka ardhur i penduar. Se çfarë do bëni pastaj me të është puna juaj. Nëse doni ta falni, faleni. Nëse doni ta lejoni të rihyni jetën tuaj, bëjeni, nuk do dilni keq, por kjo gjë varet se si ju, në çfarë gjendje ju gjen juve tani ky person kur kthehet. Dhe përsa i përket ditës së diel, le të themi dita e diel është dita ku është ditë e shërimit, ku rikujtoni edhe një çka keni kaluar, sa sprova keni kaluar, të vështira e keni pas, është momenti ku përballeni me fëmijën brenda vetes tuaj, të thuash të kam xhan, mos u shqetëso, të kam falur, ose ti nuk e faj, ose ti konfrontohesh në një farë mënyre, fal veten, ngushëllon veten, e mera tilla gjëra ka, por është moment shërimi, shëroheni. Ditën e diel shëroheni nga çdo plagat, sidomos traumat e fëmijërisë, do thosha. Sepse ajo është në fakt letra që pat. Përshëndetje shenjë peshqve, mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Ju uroj një javë sa më të mbarë dhe fillojmë direkt nga parashikimet. Atëherë, përsa i përket ditës së hënë, dita e hënë është dita ku riktheheni më të fortë se kur për të rimarrë atë çka ju takon në ambientin e punës, në aspektin personal, të ndjenjave, dashurisë, kudo që ju kanë, të thuash, ju kanë rënë në qaf, kudo ku është abuzuar me ju, kudo të tjerët kanë dashur t'ju heqin qafe, këtu ktheheni më të fortë se kur, dhe është dhe një farë akmarrje kjo. Jo se ju po kërkoni akmarrje, por sido që të jetë mënyra se si po riktheheni, forca me të cilën po e bëni, e vullnetit, e karakterit dhe merat, të tjerët po i lë me gojë hapur. Dhe është dita kur i merrni atë çka ju takon, në ambientin e punës, në jetën personale, profesionale, kështu me radhë. Është dita e shpërblimit tuaj. Ktheheni më të fortë se kur. Dhe nëse një sëmundje tazëm ju ka vënë poshtë para ca kohësh, përsëri do të thonë e vut poshtë, e shkelët ju me këmbë dhe tani jeni më mirë se kur. Atëre përse dhe njëta gjë vlen edhe për dashurinë, nëse dikush ju ka lënduar jashtëmase shumë dhe priste që të vini kokën në jastëk, e vut kokën në jastëk sigurisht, qasës kishte ku të vete më, u bë copash edhe kjo gjë, po sigurisht, por ama tani ktheheni më të fortë se kur. Dhe të tjerët ju shikojnë me abi, po dhe me zili, si të thuash. Dita e hënë është kjo lloj. Dite favorizojnë gjithashtu çështje pune. Do të thënë këtu mund të kapni një mundësi punësimi që as nuk kishte shkuar kur në mendje. Ose nëse keni një biznes tuaj privat, nuk e di se çfarë fati ju vjen ose nuk e di çfarë mundësi e kapni, por ajo është që do bëjë diferencën prej këtej në vazhdim. Përsa i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku po keni mbështetjen e një personi shumë të rëndësishëm, ose mbështetjen e një banke. Tani, jo që keni një biznes tuaj edhe po mendoni tash trini më tepër atë biznes, atëherë po mund të vinë në ndihmë banka, të merrni një farë kredie. Unë të thosha thjesht bëni me kujdes, jo të jetë shumë e fryrë ajo shumë që do merrni, pak nga pak gjërat, por mund të jetë edhe momenti ku bashkëpunoni me një person shumë të rëndësishëm, një financues të ri për biznesin tuaj apo sipërmarrjen tuaj, i cili me të vërtetë ju jep mundësinë të rimëkëmbeni. Nëse i keni bërë këto lloj lëvizjesh më përpara, do të thënë qoftë se keni hedhur hapa të tillë të rimëkëmbjes, të përpjekjes për të rimëkëmbur, të marrjes së një kredia, nuk e di se çfarë, tani punët po ju ecin mirë, edhe fal këtyre përpjekjeve tuaja, duke se keni për të marrë një sukses shumë të madh ditën e martë. Përsa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita ku vuajtët sa vuajtët në lidhje me të kaluarën, tani vazhdojnë përpara. Do me thënë, mbaroj ajo marrëdhënie, nuk kthehet më ai person, klijeni mendjen, vazhdoni përpara. Tani nëse këtu një person i caktuar është larguar nga jeta juaj dhe vdekjen e këtij personi e keni vuajtur jashtëmase shumë, kjo gjë nuk do të bëhet pengesë për të ardhmen tuaj. Secili nga ne ka një afat të përcaktuar se kur do qëndrojmë në këtë jetë. Vi me një qëllim të caktuar. Okej, pavarësisht se harrojmë se me çfarë qëllimi vim këtu, do bëjmë atë, do me thënë,
perkorsin ton, do realizojmë ato që kemi të realizuar dhe do ikim, do largohemi. Kështu që këtu çfarëdo llogji ka shkaktuar vuajtje, lëndim e merat ka mbaruar si proces, duhet i bindeni kësaj gjëje të vazhdoni përpara. Kjo gjë ndodh ditën e mërkur. Për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita e së vërtetës. Do i thoni gjërat për ato çka janë, do prisin që dhe të tjerë të bëjnë të njëjtën gjë. Vetëm kujdes, ndonjëherë e vërteta të dhëmb, të lëndon, të shkatron fare. Kështu që unë do thosha, mundoni të pozitoni me kujdes fjalët tuaja. E kuptoj që do jeni lënduar aq shumë sa që as u ndjen fare mos e çfarë do i shkaktoni tjetrit si ndjesi, por matini pak fjalët. Matini me të vërtetë, sido që tjetër është dita e së vërtetës, në të gjitha format dhe aspektet e fjalës e vërtet. Për sa i përket, mund të zbuloni të vërteta që nuk i dinit, për shembull. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku përballeni me veten tuaj pikë së pari, do me thënë nuk luani më role, nuk doni më të luani role, nuk doni më të mbani një mask të caktuar, një rol të caktuar, një pozicionim të caktuar, një anë të caktuar. Doni të jeni vetvetja dhe ja komunikoni pikë së pari të gjë vetes tuaj si nevojë të madhe për veten tuaj dhe pastaj jeni të gatshëm t'u tregoni edhe të tjerëve që keni marrë vendime të caktuara, që janë këto që ju thash. Domethënë, nuk ndiheni mirë diku, do thoni nuk jam mirë, nuk më pëlqen sjellja jote, kam duruar kaq kohë po nuk duroj më. Kjo gjë mund të jetë në shoqëri, kjo gjë mund të jetë në familje, kjo gjë mund të jetë në martesë, kjo gjë mund të jetë kudo mund të jetë, por ajo që është si tipar i ditës së i theksuar tipar, ditës së premte është pikërisht kjo gjë. Nuk doni më të luani role dhe ka ardhur momenti të jeni vetvetja. Se kujt do i pëlqej apo s'do i pëlqej, punë për ta. Ju këtë gjë keni vendosur dhe këtë gjë do të bëni. Për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku edhe një herë do përballeni me situata të së kaluarës, edhe një herë do përballeni me situata që u ulin kokën dhe u shtojnë pas sigurinë, dhe kjo gjë mund të ketë të bëjë me financat, ku përsëri shfaqet një problem, mund të jetë një borxh që e kishit dhe se keni shluyer akoma dhe e kishit haruar madje që do ta bëni këtë gjë. Mund të jenë borxhe që ju kanë, mendoni se do i merrni por nuk i merrnit, mund të jenë vonesa në pritshmëritë tuaja ose bllokesa në arritjet tuaja, çfarëdo lloj gjërash qofshin kanë një impakt shumë të fortë psikologjik dhe ju ulin moralin ose thua ulin besimin në vetvete. Këto janë situata të cilat duhet të angazhoheni me to dhe duhet i zgjidhni një herë për gjithmonë. Do të thënë, janë situata që ashtu sikurse vinë ashtu dhe ikin, por me vete se thua sjellin një hije shumë të rëndë. Kupton, do të thënë, sado që ka ashtu si vinë ashtu ikin, prap ndjesia mbetet edhe pasi ka ikur. Kështu që mund të jetë një problem që keni me partnerin tuaj. Gjëra që mendoni se i kishit kaluar po si keni kaluar, problemi vazhdon të jetë aty. Mund të ketë të bëjë me financat, mendoni se i zgjidhet po ja si keni zgjidhur. Pra, është një gjë që ka zgjidhje, nuk keni pse zvarrisni, këtë gjë dua të them. Dhe do përballeni me të ditën e diel dhe uroj që të gjeni një farë, të jepni një farë drejtimi dhe kujdes në përgjithësi me jetën tuaj, sepse me sa duket jeni në vëzhgime sipër, kujdes nëse po bën diçka të gabuar, dikush ka rënë në gjurmët tuaja dhe po kërkon prova për të mbështetur ato akuzat e veta. Sido që të jetë, po i them vetëm kaq. Çfarë është e juaja, mbajini për veten tuaj. Çfarë oferte propozimi ju bëhet, mbajini për veten tuaj. Lëvizjet tuaja shikojini me kujdes. Mos bëni gjëra të gabuara që mund t'ju ekspozojnë. Nëse i keni bërë, atëherë prisni dhe pasojat dhe do të jenë me fakte, por dikush po ju spionon, dikush po ju vëzhgon edhe mezi po pret që ju të gaboni. Tani, nëse doni të jepni të kënaqësi, vazhdoni. Nëse jo, me kujdes.